Të nderuar shikues, përshëndetje, mirëseerdhët në Aktual. Edicionin e radhës e zhvillojmë në Labi Lunch në rrugën B. Sot do të flasim për Universitetin Veror Ndërkombëtar, për çka ofron ky universitet, për edicionin kësht në fakt është edicioni 18. Çka ofron ky edicion për edicioneve të tjera? Ku dallon? Kush do të marr pjesë? Çka do trajtohet përveç kurseve? Çka tjetër ofron? Dhe për këtë dhe tema të tjera do të flasim me të ftuarën tonë, për rektoren Merita Berisha Kocinaj. Mirëse erdhe Merita. Merita është prorektore për marrëdhënie ndërkombëtare në Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina. Mirëse erdhe në Aktual. Dhe siç do zakoni në emision zakonisht mysafirëve i ofrojmë diçka për të pirë, dhaftojmë kamarierin. Valonin, valor, lutem. Faleminderit. Për ta relaksuar atmosferën. Faleminderit për pjesën. Dhe pyesim sa më po. Bërë një kohë. Po të marë. Atëherë, Merit, më bërëm ishte hapja zyrtare, Universitetit Veror Ndërkombëtar. Ku dalon kjo edicion? Është edicioni 18, tashmë kemi bërë për voj, do më thënë, ja kemi marë dorën në një farë mënyrë dhe po e dim se si ta udhëheqim. Po ku dalon nga edicion e tjera? Qka ofronë më shumë ose qka e karakterizon këtë edicion? Suari ju falenderoj për ftesën që na keni bërë për të diskutuar pak edhe njoftu opinionin rreth Universitetit Veror Ndërkombëtar të Prishtinës, të Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtinës. Gjithashtu, ashtu si po e thekson edhe ti, tashmë organizimi i Universitetit Veror të Prishtinës është bërë tradicional, me qenë se që 18 vite, kjo është edicioni 18 që organizohet dhe është fituar një përvoj, kështu që vetë organizimi është më i strukturuar dhe më i formatizuar. Universiteti i Veror si aktivitet është shumë i rëndësishëm për Universitetin e Prishtinës. Për shkak se është një aktivitet i cili na ndihmon që të ngrisim kapacitetet tona, edhe në mesin e mësimdhënësve, edhe në mesin e studentëve, që të jemi më të krahasueshëm me moshatarë dhe bashkëmoshatarë tonë në shtetet përreth dhe më gjerë. Kështu që kjo është një aktivitet i cili ndihmon edhe më tepër që të ndërkombëtarizohet Universiteti i Prishtinës. Dhe pse jo edhe të këmbejmë përvoja, të shfaqen edhe mundësi të reja për mobilitet, edhe në mesin e mësimdhënësve dhe studentëve, si vendor ashtu edhe ndërkombëtar. Karakteristikë e këtij edicioni është, edhe pse tashmë ka formatin e strukturuar, si që thash edhe më herët, po ndoshta mund të cekim se kemi një numër më të madhë të kurseve që po ofrohen si vjetë, krahasuar me vitin e kaluar, kur kanë që janë 11 kurse, tash janë, si vjetë janë 15 kurse, apo modulet të cilat ofrohen. Qa ka ndryshe nga vitin dhe tjera, ku dalon? Dhe a keni filluar, ashtu si që keni planifikuar me hapi së lemne, pse di që djenë me gjithë ka pas, di që kanë fillu kurset, apo? Po, kurset kanë fillu prej dje, se universitetet gjatë prej datës 9-20, 2 javë të plota, mirë po, dje kanë qenë aktivitetet e para, kurset kanë fillu, të gjitha kurset kanë fillu me umbajt, gjithashtu është organizuar edhe hapja solemne, mbram rektori ka përshëndet të gjithë pjesë marsit dhe ka hapë në njërë solemne universitetin Veror, dhe ashtu si që janë planifiku aktivitetet janë duke shku. E tharë që djerë më gjësë ka fillu me kurset, sa është numri studentëve që do të marim pjesë? Si zakonisht, si kurse edhe gjdo vit tjetër, interesimi për të marë pjesë në Universitetin Veror Prishtinës është shumë i madhë dhe përgaditët janë mjaftë të gjata. Shtu që në mesin e shumë studentëve që kanë apliku, si vendor ashtu dhe ndërkombëtar, vetëm 324 student kanë pas fatin me u përzgjedhë, me qenë pjesëmarrës në 15 kurset që organizohen në universitet. Si janë gjerë këta 324 student ka pas kriterë, do me thëmë për të gjedhur, nuk ka pas mundësi të vi kush të dojtë? Jo, mundësia, do më thënë, është e reguluar edhe kjo, sepse bëhet shpallja publike, në të cilën kanë të drejtë konkurimi, studentët vendor dhe ndërkombëtar, pastaj komisioni profesional, përgaditët dhe i shqyrton të gjitha kërkesat. Normalisht që ka shumë kritere të cilat duhet përfilen, apo duhet i meren për bazë. Për shembull, një prej kritereve shumë të rëndësishëm është njohja e gjuhës angleze, me qenë se ky universitet mbahet dhe mësimi organizohet në gjuhën angleze.
dhe kriter tjetër është nota mesatare e tjerë, sepse gjithë një ka ma tjepër student të interesuar se sa që ka vende. Të lira për me u pranu. Dhe të thot, ka ma tjepër student të interesuar për pjesëmarje, dhe të shë vetëm 324 janë duke ndjekur. Sa kurse janë të këshira dhe cilat janë ato? Kurset janë 15 kurset të fushave të ndryshme. Ka dhe që janë dyrë disiplinare. Kemi për shembul edhe kurset të reja, që është edhe risi në disa njësi akademike kemi programet të cilat po zhvillohen. Për shembul kemi prej artit, kurs kemi prej fakultetit ekonomik, ka fakulteti filologjis, tri kurse, ka pastaj fakulteti juridik, ka gjithashtu fakulteti mjekësis, dhe mjekësia përgjithshme dhe stomatologjia, kemi prej fakultetit bujqësis, veterinës, ka, dhe më thonë, një lërmani e madhe është dhe kurseve. 15 kurse, besojmë aftojnë, ato janë përfshin një pjesë madhe të gamës universiteteve dhe drejtimeve të ndryshme në Asam Prishtin. Një program shumë i pasur. Një program që punohet, në të cilin punohet 9 muaj. Në të cilin si shkon procedura, sa kurse mund të ndjekim, ta ndjekim, për shembull një student, sa kurse ka drejt me ndjek, ose si një student të ndjek vetëm një kurs, formal, në të kursin për cilin është përcaktuar. Mirë po, ka të drejt që të merë pjesë në aktivitete ekstra kurikulare, në me thonë në aktivitetet të cilat të zhvillohen gjatë Universitetit Veror, mirë po që janë jashtë mësimit formal, sepse mësimi mbahet prej orës 9, deri ka ora 12, është mësimi në njësitë akademike, dhe pastaj, pas dite organizohen forume, punëtori të ndryshme, debate, diskutime, po ka edhe aktivitete sociale, kulturore, artistike. Do t'i diskutojmë edhe këto. A fitojnë kredite nga ndjekja e këtyre kurseve studentët? Po. Dhe a mund ato pastaj të transferojnë në njësitë e tyre ku studiojnë ata? Po. Çdo kurs validohet me sipas sistemit të evropian të kredive, ECTS, dhe ka peshën 4 kredi. Dhe studentët mundën pastaj ato t'i transferojnë në universitetet e tyre. Doktor, ato kredite i transferojnë në universitetet ku ata janë duke studiuar. Që ka shumë pozitive i kemë po. Përveç pjesë akademike, ato të kanë zonë do një punëtori, ti e përmende, diskutime, forume dhe në qëfar forme, në cilat për shambull, a kanë mundësi studentët që le të ndjekin një loj kursi ca këtu me marë pjesë në forume dhe në diskutime të tjera, cilat në shtas si janë pjesë masë të atyre kurseve, dhe si shkan ajo, si, po, si formuhen ata, keni ndo një vjetë social apo në internet apo... Po s'pari sa i përket organizimit, për me qenë ma mirë i organizuar edhe ma letë i në rjedhë me gjithë organizimin, për se cilin kurs është i përzgjedhur nga një zyrtar i logistikës, i cili është përgjegjës për të mbajt lidhjen edhe logistike edhe informative. Pastaj gjithashtu ekzistojnë edhe mënyrat e komunikimit dhe njoftimit përmes zyrës e cila vepron në Universitetin e Prishtinës, zyrës për marrëdhënie ndërkombëtare. Edhe studentët përveç kursit që ndjekin në mënyrë të rregullt, kursit për cilin janë përcaktuar, ata mund të ndjekin edhe aktivitete tjera që janë jashtë mësimit të rregullt, nuk e kanë të limituar mundësinë e përndjekjes punëtorive dhe forumeve. Ato mbahen janë të organizuara vetëm nga profesorë ndërkombëtar, përderisa kurset e rregullta 15 modulet mbahen bashkarisht me nga një profesor ndërkombëtar dhe një vendor. Këtu të është ta me da bodhe një pytje kush do tjetë ligjerus, do me thonë pas ka ligjerus dhe ndërkombëtar, përveç pjesëmarrës të studentëve të huaj, të rajonit të studentëve tjera të Evropës dhe nga e gjithë bota, sigurisht ka pasur dojtë të konkurojnë, pas ka dhe ligjerus të ndërkombëtar dhe të huaj. Si thetë, në ligjeratat e kurseve gjatë ditës janë të përbashkëta, ndërkash në këtë forume, diskutime? Ideja e zhvillimit të modulit është e tillë që zakonisht profesorët vendorë
aplikojnë ose propozojnë ndë një modul dhe pastaj bëtë publike ajo, shpallet publike, në mënyrë publike dhe profesor ndërkombëtar shokin dhe gjenë vetën në ndonjë prej kurseve dhe pastaj fillon bashkëpunimi në mes profesorit vendor dhe ati ndërkombëtar në zhvillimin definitiv të modulit I cili do të jetë I propozuar në mesin e shumë moduleve për zgjedhën 15, këtë herë jam për zgjedhën 15, dhe pastaj shpallet konkursin që studentët mund të aplikojnë. Dhe kështu, kjo është pra një punë e përbashkët e dy profesorve, që është shumë pozitive, sepse krijon një marrëdhënie në mes profesorve që një këmbim përvojash. Pastaj gjithashtu roli I profesorit vendor është shumë I madh sepse ne duhet e kemi kontekstin ton lokal dhe I dim nevojat tona, po I dim nevojat tona, I dim nevojat për të ngritur shkatësitë e studentëve ton dhe konform tregut dhe nevojave të tregut. Kështu që është një kombinim I mirë në mes profesorëve kur dizajnohet moduli dhe përgatitet silabusi. Dhe pastaj matutje, atëherë edhe mësimi zhvillohet bashkarisht. Mirpo është rëndësishme me cek se edhe mësimi edhe si prej profesorëve vendor, ashtu edhe ndërkombëtar mbahet në gjuhën angleze. Kjo që ka shumë rëndësi se mbahet si po thonë Universiteti Veror ndërkombëtar, ndoshta kjo është edhe arsye pse mbahet në gjuhën angleze. Dashka me të pyetë diçka tjetër, si janë përgjegjësit studentë, si të mos ata që vinë nga vendet e rajonit ose nga vendet e Evropës ose nga mbar bota, si është bërë shpallja, si keni informuar, po? Po, për mes web faqes së Universitetit Prishtinës, del shpallja për konkurim, janë afatet për konkurim edhe si për studentët vendorë. A keni bashkëpunu me Universitetet për shembull të Evropës, me ata po, mësuesit të gjerusit? Po, dërgohen informata për hape në për jetët që I kemi, lidhjet që I kemi veç më të organizuara dhe të stabilizuara. Kemi për shkak të profesor që vjen për disa herë me radhë në Universitet Veror me module të reja. Disa profesori kemi të tillë që disa herë kanë kontribuar, ndërkombëtar po mendoj. Edhe është një... Ka cilat vende ka pasur interes më të madh? Ka, aktualisht për student kemi nga më shumë se 30 shtete të botës. Kemi pjesëmarrës si vjet. Dhe më thonë prej edhe pikave më të larta, Ekuador, Argentinë, ka Maroko, ka Egjipt, ka pastaj Kroaci këtu në Evropë, shumë Tazis, Tajban e kështu me radhë. Ah, mirë. Po, mbi 30 shtete, thonë Zvicër, Gjermani e tjerë. Edhe saj për këtë profesorve, kemi profesor nga universitetet e ndryshme dhe ligjërus ndërkombëtar. Për shembull, kemi nga Kroacia, kemi pastaj nga Egjipti, kemi Polonia, Lituania, ka nga Italia, ka Gjermania, ka Austria gjithashtu, ka Amerika. 5 profesor vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 3 nga Italia, ka nga Franca. E kështu me radhë. Ne shqiptarët një fëmi si popull mjaft mirë prit, ku janë akomoduar gjithë këta studentë huaj që vinë nga vendet e huaja, ligjëruesit, dhe kur ka filluar këtë procesi akomodimit, si shkoj, si ka rjedhë? Mirë është I reguluar edhe procesi akomodimit, me qëllim që të shfrytëzohen edhe hapësirat e studentëve. Studentët dhe profesorët janë të vendosur në hapësirat e konvikteve të qendrës së studentëve, ku aty është një prej arsyeve, ndoshta mundem me thonë se është për shkak se ata janë më afër njëri tjetrit, dhe munden me komuniku. Pastaj është pozitë strategjike edhe për qytet, nuk janë larg prej qendrës, munden në kohën e lirë përveç aktiviteteve të organizuara që janë edhe për kohën e lirë, munden edhe vetë të jenë afër dhe të shëtisin pak edhe ta vizitojnë edhe qytetin. Kështu që kushtet janë të mira, kemi edhe kjo është edhe një përkrahje Universitetit Veror që I ofron hapësirat e qendrës studentëve, kështu që I falenderoj edhe drejtorin. Kështu që mjaftë madhe, sidomos për ata studentë që kanë dëshirë të marrin pjesë, por s'kan mundësi sepse edhe nga gjithë këto shtete që përmendet vinë nga backgroundet të ndryshme, ata vinë nga shtetet të ndryshme, nuk janë gjithë njerëzit në mundësi për të ndjekur edhe në shtetet verore, përveç në shtetet e tyre. Kjo që nga mjaftë pozitive, apo përfshihen edhe shujtat aty, apo... Po, edhe shujtat përfshihen në mezën e studentëve, po.
Kështu që madje ato organizime të tjera. Po çandra studentëve s'paska pushim këtë vit. Jo, çandra studentëve e mirë pret këtë aktivitet edhe për vite të tëra është përkrase Universiteti Veror dhe falenderoj. Atë, çfarë aktivitete që keni planifikuar përveç ligjëratave dhe kushteve, çfarë aktivitete sportive, kulturore, ekskursione, çfarë keni planifikuar tjetër për ta rritur bashkëpunimin, për ta thelluar dhe për ta promovuar kulturën tonë edhe rinin? Po, ka një varg të madh të aktiviteteve, të gjitha janë të specifikuara në program, në mënyrë detaje, unë ndoshta mund të përmendi se ka edhe aktivitete sportive, për shembull loja voleybollit, ka vizitë në pishinën e Gërmis, ka pastaj aktivitete rreth vizitës së qytetit të Prishtinës, muzeut, ka forume punëtori të ndryshme, pastaj kemi ekskurzione, dy ekskurzione, njëri është të shtunën, njëri të djelen, ka disa aktivitete rinore në mbrëmje të ndryshme festive, muzike, kështu me radhë. Gjithashtu ansambli Shota do të ketë performancë me valle dhe pika të ndryshme. Ja, por e mbrame kemi pas edhe profesoresha Merita me stafin e saj ka organizu disa pika muzikore nga Fakulteti Arteve në hapje Solim e kështu. Ka, ekskursionet, ku keni menduar të qoni studentët e huaj? Cilat pjesë? Janë të planifikuara pjesë historike të ndryshme të Kosovës në Mirush, pastaj edhe në disa vende kështu të Kosovës, janë në agendë të gjitha të detajuara, varësisht se për çka do të përcaktohen studentët. Mirë, Merita, tash nga regjia punoj me dije që e kemi kolegën tonë Lumën, Lumnie Krasniqi, që do të na japë parashikimin e motit për sot dhe shpresojmë që në këto ditë vere ta japësh një lajm të mirë, ta thuash që do të kemi shi më në këtë formë dhe në këtë mënyrë. Ta shijojmë verën. Merita, Lume, përshëndetje. Përshëndetje, Arbrisha, përshëndetje edhe për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Sot në vendin tonë po mbretron mot me intervale kohore me diell. Temperaturat po shënojnë nga 12 me të ultat dhe 25 pritëtarin me të lartat. Mot të ngjashëm parashikohet të kemi edhe në ditët në vijim. Pra shikues të ndëruar, këto ishin të dhënat e përgatitura për sot, sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës. Linja për ju, Arbresha. Arbresha, linja për ju. Si duket kemi probleme teknike, Arbresha, po më dëgjon? Arbresha, presim të na dëgjoj. Parashikimi motit përfundoi, por neve na ndërprej linja me regjinë dhe faji ishte imi. Vazhdoj me rita tutje. Përveç, do më dhona, diskutum që ka me pas ekskursione, kanë për ta vizitu vendet e ndryshme historike, do shta do të shkojnë edhe në pion, të qoni që për të mësu për historinë, tonë të lashtë sa antik jemi. A keni menduar ta promovoni edhe vlerën më të madhe që ka Kosova, Rinin, që është pjesa dërmuese e popullatës, ta promovoni në një farë forme bashkëpunimin me Rinin e Kosovës, me studentët vendas që të huajt edhe ligjëruesit, po dhe studentët që vinë nga vendet e ndryshme të shohin çfarë vlere kemi. Ajo është vlera më e madhe, gjithë po, patjetër na mburemi me Rinin, që kemi me këtë strukturë demografike të popullatës, sepse kemi një strukturë tre, një popullat tre, dhe ajo është potenciali ynë edhe për zhvillimin e matutjeshëm, është e ardhmja jonë. Kështu që pikrisht edhe ky organizim i Universitetit Veror është diçka që ne mundohemi t'ju ofrojmë studentëve tonë dhe rinis tonë, që ti investojmë në ta. Me qenë se ju ofron mundësit e krahasimit të shkatsive të fituar atyre me kolegët e tyre, me moshatarët e tyre, po gjithashtu ju ofron edhe mundësit që të ndëgjojnë edhe metoda dhe të shofin metoda të ndryshme të mësim dhënjes dhe mësim nxënjes të ofruara nga, si nga profesorët vendor, ashtu edhe nga profesorët ndërkombëtar, që ndoshta në një format i cili është jo i rregullt në lëndë dhe rregullta që i ndëgjojnë gjatë ligjërimit në për vitet e tyre të studimit, po i kombinuar edhe pak i përshtatur dhe i kombinuar për nevojat e tyre.
Kështu që është një padyshim se është një prej atyne qëllimeve tona që të shikojmë që të ofrojmë kushte sa më të mira për të rritë tonë, të cilët përmes ndjekjes së kurseve në Universitet Veror munden gjithashtu të fitojnë edhe përvojë që të përgatiten që të ndjekin kurse edhe në universitete tjera, të jenë të gatshëm për mobilitet, mirëpo jo vetëm studentët, po edhe mësimdhënësit tonë. Kështu që këmbimi përvojave, po edhe në të ardhmen edhe dizajnimi programeve të përbashkëta, po edhe projekteve të përbashkëta me universitete tjera, krijon një farë mënyre që ne të bëhemi më të hapur, edhe të ofrojmë mundësi edhe rinisë tonë që të jenë të ndihen të krahasueshëm me të tri tjerë. Shumë vërtet merita. Presim nga regjia, a e kemi edhe kryelajmërimet e lajmeve, a e kemi kolegen tonë të lajmeve atje? Si duket ende se kemi ende shumë mirë. Ne sot do ta përfundojmë edicionin pak më herët, me që keni obligime. Po do të dëshiroja të flasim edhe pak për Universitetin Veror, ndërkombëtar do të jetë një rast i mirë për studentët tanë që ti marrin studimet me qef dhe jo me zërë, që të kenë qef të shkojnë dhe të mësojnë dhe të marrin përvoja të huaja, por dhe marrin përvoja dhe nga studentët e tjerë, se si ata i bëjnë studimet dhe gjërat e tjera. Po më intereson sa do të zgjasë, përmend që është 2 javë, deri në çfarë date dhe çka keni planifikuar gjatë kësaj kohe për ta përfunduar, çfarë ceremoni keni planifikuar? Pra mësimi zgjat 2 javë, universiteti është hap me datën 9 dhe përfundon me datën 20. Normalisht me datën 20 do të jetë për kjo ceremonia përmbyllëse, ku do të shpërndahen edhe certifikatat për studentët të cilët i kanë ndjekur modulet dhe do të bëhet në mënyrë solemne. Gjithashtu rektori do të bëjë përmbylljen e krejt këtij aktiviteti. Sigurisht do të kemë edhe një program artistik. Në ato certifikata, a shkruan sa kredite kanë marrë dhe si do të procedohet lutje? Po, po. Gjithashtu emri studentit, emri moduli apo kursi, ECTS të fituara dhe gjitha detajet rreth kursit dhe profesorët të cilët kanë qenë pjesëmarrës. Kështu që janë gjitha detajet e nevojshme për ta që t'i bartin pastaj në universitetet e tjera. Shumë mirë, Merita, kemi edhe pak kohë, edhe dashta me diskutu, na i përmenëm që do t'ket diskutime, forume, për se cilin kurs një nga një, a i keni planifiku këta, a i keni në kuadr të programe, kër i keni bërë kurset, i keni nda, dhe sa diskutime, sa forume, sa... Po, janë planifikuara, dhe këto është një forum, dhe janë 4 punëtori. 4 punëtori. Të cilat ko pas ko e mbanë, që shumë sa të fillon një e që me ratë si pas agendës, janë të hapura, pas dite organizohen, janë terminet, mundeni me pashtë të publikume edhe agenda, mundeni me unin kur ajo i mediat që të përcjellin aktivitetet tona gjatë Universitetit Veror, ne mund prap të ndaj me juve agendën edhe gjitha aktivitetet që të mundeni të jeni të pranishëm në për ivente. A mund të fjasim për forumin, që ka të diskutohet në atë forum? Janë temat e ndryshme, konkretisht mund të shikoj eksaktësisht. Po të jutem, se nëse ke mundësi, se jo? Po, e po e kemi agendën, e kemi punëtorin sot, në fakt, të menduarit kritik. Po, të menduarit kritik, po, dhe si të përmirësojmë vendimarjen në... Fatin të business decisions, making skills and make the right. Po, po, të përmirësojmë vendimet në biznese. Po, pas taj që sot vesh planifikohet vizita në muzeu dhe një vizit në qytet, pas taj kemi prap punëtorin për critical thinking, të menduarit kritik, ma ndej kemi një punëtori për management, mjetet, ndimse, dhe prap vazhdon si të përmirësohet shkatsia vendimarjes në biznes. Më ndej kemi, gjithashtu vjen të përmenë se të mërkurën në mëngjes bëhet një foto e përbashkët gjithë pjesëmarrësve para objektit të bibliotekës kombëtare. Dhe pas taj kemi vizit në parkun e Gërmis dhe në galerinë e arteve. Kemi aktivitete sportive, që ku kemi një punëtori tjetër të ejtën për shemu për Outstanding Company, po, si të ta bëjmë një kompani të dalushme. Të dalushme, po. Ma ndej kemi vazhdim, aktivitetet lira, vazhdim, ekskurzionet në vizit në
prekaz në Prizren, në Prishtin, në Ulpian, shpillën e Gadimës, në Ujvarën e Mirushës, disa për tyre I përmenda. Pjesë më bukra naturore dhe kulturore. Po, që të pak ta promovojmë, ti promovojmë edhe bukuri tona dhe mundësi tona për investimet matutjeshme dhe zhvillim ekonomik. Kemi aktivitete prap sportive, gjithashtu disa parti që forumi është, the International Organizations and the Path to Independence. Po, të bëjmë me... Pas kamu të shkutu rruga drejt pavarësisë, drejt pavarësisë. Kjo vjen në një përvjetor më njatë qëpilarë në dhe djetorin. Ashtu, edhe është diku ka fundi, I ka mesi javës së dytë, kur studentët tashmëveç kanë kriju një relacion me zveti, një një të kanë kriju një përshtypje për vendin tonë, shtu që edhe mund të jenë ma aktiv gjatë të diskutimit në këtë forum, me qenë ma produktiv. Ma ndi ka me qenë planifikohet edhe një, zakonisht organizohet një dark tradicionale, ku qfaqen ose shërbejen produktet vendore, prodhimet ushqimore, prodhimet ushqimore vendore, gatimet specialitetet e Kosovës. Sigurisht do të ketë një apsirat e, po, në apsirat e, e qendrës studentëve. Dhe kështu do të jetë prapë ajo përmbyllja ku do të ketë Pak, a shumë po, na folëm për ceremoni. Një ceremoni për mjullë se solemna. Tani ka të tja më bëjnë ledhje që do të lidhemi me moderatorën e lajmeve, e cila do të në japë krye lajmërimet. Përshëndetje Arbresha, pra në edicion në lajmeve të orës 10, shikuesit e televizionit publik të Kosovës, ndër të tjera do të njoftohen edhe për samitin e Balkanit përëndimor, I cili ka nisur dje në Londër. Ndërko, do t'i kemi të rejat e fundit nga atje, gjithashtu do të kemi edhe informacione nga vendi, ku ndër të tjera kemi vequar që Ministri I Bujqësis në Nadri Kalo prite që sot të raportoj para Komisionit për Bujqësi, Pylltari dhe Zhvillim Rural në lidhje me reshjet e fundit të shiu që kanë rënë në vendin ton pra dëmtimet në kulturat bujqësore dhe shumë çështje të tjera të cilat pritet të diskuton në këtë takim. Gjithashtu do të flasim edhe për grevën e punëtorëve të gjykatave dhe të prokurorive, ku në orën 10 ata kanë paralajmëruar se do të mbajnë një konferencë për shtyp, sepse greva e tyre tashmë ka hyrë sot në ditën e 5. Po ashtu do të kemi edhe lajme nga bota, showbizi dhe nga sporti. Ndër të tjera nga bota do të veqojmë që në Britani të Madhe është theluar kriza e atje për shkak të dorëheqjes ministrit të punëve të brendshme. Për këto dhe më shumë informacione vetëm pas pak në edicion e orës 10. Po, faleminderit e Dora, atëherë edhe neve këtu na vjen në fund I vjen emisionit. Zonjë Merita, falenderoj për kontributin e saj, për formatat që dha për Universitetin Veror, ndërkombëtar shpresoj që të dalë të kënaqur me këto çka I siguruam sot. Merita, edhe një herë faleminderit për prezencën tënde në emisionin ton. Kjo është dora për sot, ne ju dëshirojmë që asë të këshme me programin e RTK-s në vazhdim, miru pafsh. Bota në 24 orë. Unë jam Vjosa Beqiri Balaj dhe jam Zura Bekçeli Çena. Unë jam Bartol Bajrami dhe në vazhdim. Na ndiqni në RTK 3 nga e hëna në të premte në edicionin informativ që sjell tek ju zhvillimet kryesore nga rajoni dhe bota. Zhvillimet politike, ekonomike, sociale, si dhe të rejat nga shkenca e arti. Pamje pa komente, lajme përmes fotografive. 5 herë në javë në RTK 3. Në 24.5, bota në 24 orë.
Përshëndetje të nderuar shikues, fillojmë edicionin e zgjeruar të lajmeve në vazhdim, ju njohim me lajmet nga vendi, rajoni dhe bota. Presidenti Hashim Thaçi ka zhvilluar një bisedë telefonike me komisionarin për zgjerim Johannes Han. Në rrjetin social Twitter, Thaçi ka shkruar se me komisionarin Han ka biseduar për çështje të rëndësishme në marrëdhëniet BE-Kosovë, duke përfshirë hapat e ardhshëm në procesin e vendimarrjes së Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën. Ndërsa në orët e mbrëmjes, Thaçi ka njoftuar se komisionari i BE-s për migrim, çështje të brendshme dhe shtetësi, Dimitri